Arti shqiptar në zi, shuhet aktorja e njohur vuante nga një sëmundje e rëndë. Shuhet në moshën 60 vjeçare, aktorja e njohur e shumë filmave shqiptar Shpresa Bërdëllima. Aktorja shqiptare vuante prej kohësh nga një sëmundje e rëndë. Shpresa Bërdëllima ishte zhvendosur prej vitesh në Belgjik me familjen e saj. Ajo spikati në disa role në filma ku fitoi zemrat dhe respektin e shumë shqiptarve.